SPAK përfundon hetimet për dosjen Partizani dhe i kërkon ish kryeministri Sali Berisha dhe dhëndrit të tij, Jamar Bërmalltezit, paraqiten të mërkurën për të tërhequr fashikujt përpara se të përballen në gjykatë. Rëndohen akuzat për dy ish drejtorët e Bashkisë së Tiranës, Redi Molla dhe Mari Glenqato. Përveç akuzave për korrupsion me kompanin 5D, ata do të hetohen nga prokuroria e posaçme edhe për pastrim parash. Drejt mbylljes gara për drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, ministri i Brendshëm Ervin Hoxha deklaron në Komisionin Parlamentar të Sigurisë se ka gati emrin dhe do ta propozojë atë në qeveri brenda javës. Qeveria një strategjin për të formalizuar plotësisht tregun e punës. Plani afatmesëm i saj, i hedhur për konsultim publik nga Ministria e Financave, synon uljen e informalitetit dhe rritjen e kontributeve përmes deklarimit të plotë të pagave. Emigrantët që do duan të votojnë zgjedhjet e përgjithshme të vitit të ardhshëm do duhet të regjistrohen në platformën e posaçme të paktën 68 ditë përpara mbajtjes së zgjedhjeve. KQZ bën publike rregullore. Izraeli shpërsoi bombardimet ndaj pozicioneve të Hezbollahut në Liban, deri më tani flitet për 100 të vdekur dhe 400 plagosur, ndërsa banorëve ushtria izraelite po u dërgon mesazhe në celular që të largohen urgjentisht. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni i lajmeve të orës 15:30 minuta. Ndoqët disa prej titujve kryesor do të ndalemi më njëherë më gjërësisht. SPAK ka përfunduar hetimet për dosjen Partizani. Për këtë ka thirrur ish kryeministri Sali Berisha dhe dhëndrin e tij Jamar Bërmalltezi për të tërhequr dosjen përpara se të përballen në gjykatë. Në 25 shtator, Prokuroria e Posaçme ka thirrur ish kryeministrin Sali Berisha dhe dhëndrin e tij Jamar Bërmalltezi për të komunikuar atyre përfundimin e hetimeve dhe mbylljen e procedurave për tërheqjen e plotë të akteve të dosjes. Kjo është faza e fundit para se SPAK të dërgojë në gjykatën e posaçme kërkesën për t'i marrë ata të pandehur për dyshimet se janë korruptuar në procesin e privatizimit të kompleksit Partizani në vitin 2008. Këtë të hënë në SPAK për përfundimin e hetimeve ishte biznesmeni Fatmir Bektash, i cili akuzohet se ka korruptuar nëpërmjet Tezit edhe Berishën si dhe ka pastruar para. SPAK që prej disa ditës është duke kryer veprimet e komunikimit të akuzës që pason përfundimin e hetimeve, ka marrë të pandehur për këtë çështje edhe Andja Pustinën dhe Jimmy Begen, një prej ish-pronarëve që përfitojnë nga privatizimi. Që prej komunikimit të akuzës, ish-kryeministri dhe dhëndri i tij nëpërmjet daljeve publike kanë mohuar përfshirje në korrupsion, duke pretenduar se për qëllime politike SPAK ka falsifikuar dokumente. Nuk është konfirmuar ende nëse vetë ish-kryeministri Berisha do të paraqitet në SPAK, sa kohë procedura nuk e detyron. Prokuroria e posaçme ka shtuar një akuzë të re për ish drejtorët e Bashkisë së Tiranës, Redi Molla dhe Mari Glenqato, që tashmë do të hetohen edhe për pastrim parash. Ata janë në qeli prej marsit të akuzuar si të përfshirë në korrupsion me kompaninë 5D. Dy ish drejtorët e Bashkisë së Tiranës, Redi Molla dhe Mari Glenqato, po hetohen nga Prokuroria e Posaçme edhe për dyshimet se kanë pastruar para nëpërmjet kompanisë 5D. Të dy në qeli që prej marsit të këtij viti ata fillimisht u dyshuan se ishin përfshirë në korrupsion, duke drejtuar në hije kompaninë 5D që merrte punime nga institucione që ata kanë drejtuar. Hetimet e kryera më pas sipas SPAK që në korrik të këtij viti vuri në sekuestro disa pasuri të ish drejtorëve dhe të afërmve të tyre. Treguan se të ardhurat nga kompania 5D ishin tërhequr kesh dhe investuar në pasuri të tjera. Në hetim për këtë dosje me mas sigurimi arrest në Burg është edhe ish drejtori tjetër i Bashkisë së Tiranës, Taulan Tushe, i akuzuar se ka shkelur rregullat e barazisë në tendera bashkë me 5 të tjerë, zyrtar e ish zyrtar. Këta të fundit dhe administratori i kompanisë 5D janë duke u hetuar në masat e detyrimit për t'u paraqitur. Gjykata e posaçme apeli të rrëzoi këtë të hënë një kërkesë të ish zëvendës ministrit të shëndetësisë Klodian Repaj, duke lënë atë në qeli pa afat. Ai kishte kërkuar zbutje të masës pasi dosja ndaj tij është në seancë paraprake dhe hetimet kanë përfunduar. Repaj akuzohet për mashtrim me pasoja të rënda, falsifikim dokumentesh dhe shpërdorim detyre në dosjen e sterilizimit.
Qeveria kërkon të formalizoj tërsisht tregun e punës. Sipas strategjisë afatmesme të hedhur për konsultim publik nga Ministria e Financave, synohet ulja e informalitetit dhe deklarim i plot i të ardhurave. Për të formalizuar plotësisht tregun e punës, qeveria do të ndërmarrë një tjetër reformë që synon deklarimin real të pagës si dhe uljen e informalitetit. Nisma është përfshirë në strategjinë afatmesme të ardhurave 2024-2027, të hedhur për konsultim publik. Sipas këtij dokumenti, punësimi informal paraqitet në disa forma, duke filluar nga mosregjistrimi i punonjësve, mosdeklarimi i saktë i pagës, mosdeklarimi i saktë i kohës së punës dhe kategorisë së punësimit ose profesionit. Nëpërmjet kontrollit të tregut të punës, qeveria synon rritjen e skemës së kontributeve me 5.5% të punonjësve dhe rritjen e deklarimit të pagës reale me 16% të punësuarve. Në sajt masave që do ndërmerren në këtë komponent, synohet që të rriten të ardhurat nga tatimi mbi pagën dhe kontributet me 0.18% të prodhimit të brendshëm bruto ose 4.9 miliard lekë për një periudhë 4-vjeçare, 2024-2027. Gjatë periudhës 2019-2023, qeveria bën të ditur se numri i pozicioneve të punës është rritur me 33.000 ose 5%, ndërsa të ardhurat nga kontributet janë rritur me 45 miliard lek ose 47%. Ndikim në normën e lartë të rritjes së kontributeve ka reforma e pagave në administratën publike. Rritja e pagave ndjekur kjo edhe nga sektori privat. Aktualisht në Shqipëri numërohen mbi 733.000 vende pune. Por para antarëve të Komisionit Parlamentar të Sigurisë, Ministri Brendshëm Ervin Hoxha deklaroi se brënda javës do të propozoj emrin për drejtor të përgjithshëm të policisë së shtetit. Nuk munguan debatet në Komision për këtë garë. Ministri Brendshëm duket se ka gati emrin për zëvendësuesin e Muhamet Rumbullakut në kryet policisë së shtetit. Për para antarëve të Komisionit Sigurisë, ai deklaroi se do ta çojë dokumentin me emrin e drejtorit të ri në tryezën e kryeministrit për miratim brenda kësaj jave. Brenda kësaj jave, ministri Brendshëm do t'i propozojë Këshillit të Ministrave kandidatin i cili do të jetë i aftë për ta fituar këtë garë. Vetë ministri pranon se janë skualifikuar 4 nga 15 kandidatët në garë, por deputetet e opozitës mes debateve të forta me ministrin dhe kolegët socialist e paragjykuan garën, duke mos marrë parasysh deklaratat e ministrit Hoxhaj se gara po asistohet nga disa institucione ndërkombëtare. Do të ketë transparencë dhe kriterë në lidhje me renditjen e kandidatëve, apo është kandidat, do më thëmë praktikisht drejtori për gjithshmi policisë shtetit, a i që flitet në çdo media si përfaqësues i sjell nga krimi organizuar. Partnerët ndërkombëtar po asistojnë. Debatet që zgjatën më shumë se 3 orë u përqendruan tek lufta kundër krimit dhe inkriminimi segmenteve të vetë policisë sipas opozitës. Duket se gara për përzgjedhjen e kreut të ri të policisë së shtetit është drejt finalizimit. Më shumë detaje na jep në komunikim të drejtë për drejtë gazetari ynë Merin Maçi. Merin, kur pritet kemi emrin e drejtorit të ri të policisë së shtetit? Komisioni i posaçëm i ngritur nga Ministria e Brendshme lidhur me vlerësimin e kandidatëve në garë, fillimisht kanë qenë 15 kandidat, por tashmë 4 prej tyre, konkretisht Shemsi Premçi, Ibrahim Disha, Hajrullah Xhivini dhe Samir Rasha, janë larguar nga kjo garë pasi nuk përputhin pikat e udhëzimit të nënshkruar nga Ministri i Brendshëm, duke mos qenë pjesë e radhëve të policisë apo duke qenë individ të cilët asnjëherë nuk kanë qenë në organizatën e policisë së shtetit. Të paktën nga entja ka nisur vlerësimi i këtyre kandidaturave dhe në ditët në vijim pritet bëhet edhe prezantimi i platformës nga kandidatët në garë, 11 kandidatët të cilët do dalin përpara komisionit për të shpalosur platformën e tyre në një intervistim, nëse mund të themi, për 20 minutash dhe më pas se cili prej antarëve të komisionit do të bëjë vlerësimin me pikë. Dhe kandidati i rankuar me më shumë të pikë do të shpalet në listën përfundimtare. Njëri prej kandidaturave i cili ka marë apo ka arritur të grumbullojë më së tepër mi pikë, do të përzihet nga Ministri i Brendshëm dhe emri i tij do t'i propozohet në një afat kohor prej 48 orësh nga përfundimi të gjitha etapave nga Komisioni i Posaçëm dhe ky emër më pas do të shihet nëse do të marrë dhe pëlqimin e kryeministrit të vendit. Emër ky i cili sipas Ministrit të Brendshëm do t'i shkojë brenda kësaj jave
kryeministrit me pas përfundimit pra dhe të procedurave të komisionit posaçëm. E qartë, Merin, faleminderit për të gjitha detajet që përcolle në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Ndalemi tani tek turizmi kulturor, i cili në 8 muajt e vitit ka njohur një rritje me 36% krahasuar me një vit më parë. Dhe më të vizituarat janë Butrinti, Parku Arkeologjik i Shkodrës dhe Apollonia. Turizmi kulturor është një nga sektorët i cili çdo vit e më shumë po një rritje të vizitueshmërisë. Ky 8 mujor i këtij viti ka sjell 36% më shumë turistë se 8 mujori i vitit të kaluar, ose e thënë ndryshe, mbi 875.000 vizitorë. Kushdo që zgjedh për të pushuar në Shqipëri, zgjedh të njohë vendin tonë edhe përmes historisë dhe kulturës. Këtë e pranojnë vetë turistët që i ndesh në muzeun Shtëpia me Gjethe, e cila në 8 muaj ka pritur mbi 50.000 turistë dhe është ndër më të vizituarit në kryeqytet dhe i treti më i vizituar në vend. I'm from Poland. Jam nga Polonia, vi për herë të parë në Shqipëri, jam e interesuar për historinë e vendit tuaj dhe ky muze më njohë më shumë me mekanizmat e survejimit në diktatur, një regjim që e ka kaluar edhe vendi im. Jam nga Australia, Shqipërinë ma rekomanduan miqtë e mi dhe jam i befasuar nga kultura juaj. Vi nga Italia, do të qëndroj disa ditë këtu dhe gjatë kësaj kohë do të vizitoj muzet që të njohë më shumë historinë e Shqipërisë. Por surprizë dhe shtatori, i cili ka regjistruar më shumë fluks të turistëve, si sa gjatë verës në këtë muze. Dita, në fakt, me më shumë vizitor për gjithë sezonin turistik është 14 shtatori, ku kemi pasur rreth 610 vizitor. Dhe madje presim një rekord të ri të vendosur. Të dhënat e Ministrisë Ekonomisë dhe Kulturës tregojnë se mbi 340.000 vizitor janë regjistruar në parqet arkeologjike, ku më të vizituar janë Butrinti, Parku Arkeologjik i Shkodrës dhe Apollonia. Ndërsa në kala dhe monumentet e tjera, rritja krahasuar me vitin e kaluar është me 30%, ku numri në këtë 8 mujor është mbi 232.000 dhe më të frekuentuarat janë kalaja e Gjirokastrës, ajo e Porto Palermos dhe amfiteatri i Durrësit. Shqipëria merr vëmendjen e rrjetit televiziv Euronews. Një prej gazetarëve të këtij rrjeti ka kaluar 3 javë pushime në vendin tonë, ku vlerëson mikpritjen e njerëzve për turistët familjarë. Pavarësisht se terreni ishte i vështirë në disa vende, ne pam një Shqipëri që ishte vërtet mikpritëse për familjet. Kështu nisi një rrëfim i gazetarës së njohur të Euronews, Jennifer Mellow, e cila kaloi 3 javë pushime në vendin tonë. Në një shkrim të saj të gjatë, ajo thotë se përveç diellit, detit dhe rërës për të cilat vinë shumica e turistëve, ajo së bashku me bashkëshortin dhe djalin zgjodhën të vizitojnë qytete të tjera turistike si Gjirokastra, vendet malore si Bjeshkët e Namuna dhe site të tjera kulturore. Sipas saj, plazhet mungurales të bardhë me ujin blu e bëjnë këtë një vend relaksues për të shijuar edhe kuzhinën e shishme shqiptare. Gazetarja rrëfen me detaje vizitat në vendet e trashëgimisë botërore të UNESCO-s, Parkun Kombëtar të Butrintit, ecjen në shtigjet midis Tethit dhe Valbonës, si dhe burime termale me historinë magjepse të Përmetit në luginën e lumit Vjos. Por ajo që i ka bërë më së shumti përshtypje gazetarës së Euronews është mikpritja e vendasve, sidomos për djalin e saj të vogël, që sipas saj e trajtuan si mbret. Mezi presim të kthehemi në këtë vend, e mbyll ajo rrëfimin e saj. Emigrantët që do të duan të votojnë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, do të duhet që të regjistrohen në platformën e posaçme 68 ditë përpara mbajtjes së zgjedhjeve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve bëri sot publike rregulloren. Çdo shqiptar që jeton jashtë dhe do të marrë pjesë në zgjedhjet parlamentare të pranverës do duhet të regjistrohet në platformën elektronike të regjistrimit, të paktën 68 ditë përpara datës së votimeve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka bërë publike rregulloren për gjithë procesin që do të ndiqet, që nga ngritja e kësaj platforme deri te krijimi dhe afishimi i listës së zgjedhësve nga jashtë, e cila është e veçuar nga lista e votuesve që jetojnë brenda territorit. Afati për paraqitjen e kërkesës për tu regjistruar fillon 120 ditë përpara datës së zgjedhjeve dhe përfundon 68 ditë përpara kësaj date. Kërkesa kryhet përmes platformës elektronike të regjistrimit, e cila është e aksesueshme pa pagesë për zgjedhësit. Këta të fundit do duhet të shkarkojnë dhe të krijojnë një llogari të tyre, ndërkohë dokumentat që do duhet të ngarkojnë për tu regjistruar janë certifikat pronësie, vërtetim banimi, kontratë qiraje apo çdo lloj dokumenti lëshuar nga organi kompetent i shtetit ku kanë vend banimin, i cili vërteton qëndrimin e zgjedhësit në një strukturë të caktuar. Me vendim të Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve përmes platformës vendoset mbi kërkesën për regjistrim të zgjedhësit brenda 5 ditëve kalendarike nga marrja e saj. Komisioneri i Zgjedhjeve 60 ditë përpara datës së zgjedhjeve miraton dhe publikon në faqen zyrtare të internetit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve listën përfundimtare të zgjedhësve që jetojnë jashtë vendit.
e cila pas këti momenti nuk ndryshon. Si pas kodit të rizjedor, vota e votuesve nga jashtë logaritet në qarkun ku ata kanë jetuar për parë se të largoheshin nga vendi. Presidenti i Republikës Bajram Begaj priti sot në një takim Lordin Stuart Peach, i dërguar i posaçëm i kryeministrit britanik për Ballkanin Perëndimor. Në takim u theksua rëndësia e integrimit euroatlantik përballë pasojave të ndikimit të aktorëve të tretë. Në këtë kontekst u evidentua domosdoshmëria që vendet e rajonit të vijojnë të kenë të linjëzuar politikën e tyre të jashtme dhe të sigurisë me politikat e përbashkëta të Bashkimit Evropian. Kryetaria e Komisionit për Çështjet Europiane, Jorida Tabaku, priti në një takim senatorin italian Giulio Terzi di Sant'Agata, me të cilin nënshkroi edhe një deklaratë përbashkët. Tabaku ka kërkuar forcimin e rolit të opozitës në procesin politik dhe parlamentar lidhur me integrimin. Roli i opozitës në procesin e integrimit evropian, si dhe zgjedhjet e ardhshme parlamentare, ishin dy nga shqetësimet që kryetaria e Komisionit për Çështjet Evropiane, Demokratia Jorida Tabaku, ngriti gjatë takimit, si dhe në konferencën e përbashkët për shtyp me homologun italian, Giulio Terzi di Sant'Agata. Rëndësia që ka përfshirja opozitës dhe hapësira që duhet ketë opozita në parlament, dhe së dyti, rëndësinë e procesit zgjedhor që ne kemi vitin e ardhshëm. Për senatorin italian, vendi i tij është avokati i aspiratës europiane të Shqipërisë, por etike në këtë proces sipas tij është forcimi i shtetit të së drejtës, si dhe ruajtja e balanceve të pushteteve. Ne duam të shohim një Shqipëri sa më shpejt me të drejta të plota në Bashkimin Evropian. Jeta e përditshme ka të bëjë me zbatimin e të drejtës edhe në Shqipëri. Kjo është një pikë referimi për ndarjen e tre pushteteve. Duhet një balancë e pushteteve. Tabaku e Sant'Agata nënshkruan edhe një deklaratë bashkëpunimi, ku synohet mbështetje dhe hapësirë për Komisionin e Çështjeve Evropiane, me qëllim ngritjen e shqetësimeve në Senatin italian, si dhe krijimin e lidhjeve me institucionet e vendit fqinj. Shkupin sot e vizitoi kryetaria e parlamentit Elisa Spiropali që kërkoi zbatimin e ligjit për gjuhën shqipe. Deklarata vjen në pritje të një vendimi të gjykatës kushtetuese të Maqedonisë së Veriut pikërisht për këtë çështje. Kryetaria e parlamentit Elisa Spiropali kërkon zbatimin e marrëveshjes së orit për përdorimin e gjuhës shqipe si gjuhë dytëzyrtare në Maqedoninë e Veriut. Brenda pak ditësh gjykata kushtetuese në vendin fqinj pritet të shprehet lidhur me padinë e bërë për ligjin e gjuhëve, për të cilën vetë kryetari i gjykatës ka deklaruar se ka një kaos juridik në të, duke nënkuptuar dhe shfuqizimin e disa prej neneve që e bëjnë shqipen gjuhë të dytëzyrtare. Ndaj në vizitën e saj të parë në Shkup, Spiropali pas takimit me homologun Afrim Gashi kërkon zyrtarisht që ligji që është në fuqi të zbatohet plotësisht. Ne presim me besim dhe shpresojmë që të zbatohet plotësisht ligji për gjuhët. Gjuha shqipe është e shenjtë dhe ka të bëjë me thelbin e identitetit tonë. Cënimi i saj në çdo formë dhe më shumë dhe cënon identitetin tonë që ne ofrojmë në këtë botë të madhe si vlerën tonë. Njohim dhe mirë kuptojmë shqetësimet për ndryshimet e mundshme, varësisht vendimit të pritshëm të gjykatës kushtetuese. Por presim që kjo të ketë zgjidhje sipas klimës që dikton marrëveshja kuadër e Ohrit. Gjatë vizitës në Shkup, Spiropali u prit edhe nga kryeministri Mickovski, por u takua dhe me Ali Ahmetin e Talat Xhaferin si dhe kryetarin e LSDM-s, Venko Filipçe. Izraeli ka shpërsuar bombardimet ndaj pozicioneve të Hezbollahut në Liban. Deri tani flitet për 100 viktima dhe 400 plagosur, ndërsa banorve të zonave ku po zhvillohen këto luftime po bëhet thirrje me anë të SMS-ve nga ushtria izraelite të largohen urgjentisht. Bilanc tragjik nga bombardimet izraelite në gjithë Libanin, si akmarrje ndaj raketave të hedhura të dielën nga Hezbollahu në veri të Izraelit. 100 persona u vranë dhe 400 të tjerë u plagosën vetëm këtë të hënë. Në shenjestër janë objektivat e militantëve pro-iranian, por sipas autoriteteve libaneze, mes të vrarëve dhe lëndëruarve ka edhe shumë civil. Ushtria izraelite lajmëroi me SMS mbi 80.000 libanezë që jetojnë pranë objektivave të largoheshin urgjentisht para nisjes së atyre që konsiderohen sulme të zgjeruara izraelite. Të dielën kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu tha se Izraeli e goditi Hezbollahu në një mënyrë të cilën ata nuk e kishin imagjinuar kurrë dhe i paralajmëroi se do të përballen me sulme edhe më të rënda nëse nuk e kanë
kuptuar mesazhin. Javën e kaluar pati një val shpërthimesh në pajisjet elektronike të komunikimit të militantëve të Hezbollahut, në atë që u konsiderua si një sulm i organizuar nga shërbimi sekret izraelit Mossad, ku vran 32 militantë të kësaj organizate. Hezbollahu ka paralajmëruar se nuk do të ndalet deri në gjunjëzimin e Izraelit, ndërsa presidenti amerikan Joe Biden tha se Washingtoni po bënte çdo mundej që kjo luftë të mos përhapej në gjithë lindjen e mesme. Donald Trump thot se nuk do të kandidoj më për president në 2028-ën nëse humbet përballjen me Kamala Harris në 5 nëntor. Për analistët, këto janë shenja pesimizmi, pasi sipas tyre, ndryshe nga më parë, në një harë kohor të shkurtër, në vetëm pak ditë, Trump ka artikuluar 2 herë fjalën humbje, apo nuk e ka përjashtuar mundësinë e humbjes. Nëse humb përballjen presidenciale të 5 nëntorit, Donald Trump thotë se nuk ka ndërmend të kandidojë sërish në 2028-ën. Duke folur në një intervistë televizive, kandidati republikan thotë se shpreson të ketë sukses në presidencialet e këtij viti. Sipas BBC-s, duket se ish shefi i shtëpisë bardh ka rënë në pesimizëm, pasi kjo është hera e dytë në ditët e fundit që ai përmend mundësinë e humbjes përballë rivales demokrate Kamala Harris, teksa më parë ka folur vetëm për fitore. Në një takim me pjesëtarët e komunitetit hebrej javën e kaluar, Trump i paralajmëroi se nëse humbet zgjedhjet, Izraeli do të rresh së ekzistuari. Nëse nuk i fitoj këto zgjedhje dhe hebrejt do të kenë përgjegjësi nëse kjo ndodh, pasi vetëm 40% e tyre më mbështesin mua, besoj se Izraeli do të rresht se ekzistuari brenda 2 viteve. Donald Trump refuzoi dhe ftesën e CNN për një debat të dytë me Harris. Sondazhet tregojnë se kandidatja demokrate Harris ka e përsi në këtë moment ndaj Trumpit. Socialdemokratët arritën një fitore të ngushtë në zgjedhjet e Brandenburgut në Gjermani, por edhe në këtë rajon, radikalet e djathtë Alternativës për Gjermaninë i forcuan ndjeshëm pozitat e tyre. Socialdemokratët e kancelarit gjerman Olaf Scholz shmangën me vetëm rreth 1% fitoren e nacionalistëve të djathtë Alternativës për Gjermaninë në zgjedhjet për parlamentin e Brandenburgut. Socialdemokratët siguruan 30.9% të votave në zgjedhjet e së dielës në këtë shtet federal në lindje të Gjermanisë, ndërsa radikalet e djathtë 29.2%. Pavarësisht se sondazhet parashikonin një tjetër disfatë të socialdemokratëve në zgjedhjet rajonale pas atyre në Tyringji dhe Saksoni në fillim të këtij muaji. Ndim për këtë sipas analistëve ka dhënë ashpërsimi politikës ndaj emigracionit paligjshëm që kancelari Scholz po ndjek kohët e fundit. Megjithatë, edhe me këtë rezultat, Alternativa për Gjermaninë ndodhet në pozita të forta pasi ka lënë pas Kristian Demokratët, një nga partitë kryesore në shkallë kombëtare, dhe ka nxjerrë nga Parlamenti i Brandenburgut të gjelbrit dhe liberalët, që nuk do të kenë asnjë deputet. Kristian Demokratët madje renditen tashmë të katërtët në këtë rajon, pasi një përqindje më të mirë kanë marrë nacionalistët e majt të aleancës Sara Wagenknecht, që garon për herë të parë në këto zgjedhje. Pastrimi i Tiranës tashmë i ka kaluar në administrim bashkisë dhe punën nga afër e ka ndjekur edhe kryetari Erjon Veliaj. Vetëm pak ditë pasi të gjitha zonat e kryeqytetit janë marrë në administrim nga Bashkia e Tiranës për kryerjen e shërbimit të pastrimit. Kryebashkiaku Erjon Veliaj inspektoi aksionin e pastrimit në Tiranë në orët e para të mëngjesit. Duhet tipikisht një 3-4 minutësh me pastruar një pikë. Ky është i fundit. Dhe pastaj ai që vjen mbrapa pastron kontenierin dhe fshesë me kanë pastaj. Kemi mbrapa. Për shërbimin e pastrimit në kryeqytet janë vendosur në dispozicion mjete dhe makineri të reja. Problem mbetet hedhja e pajisjeve të mëdha shtëpiake pranë kushave të mbeturinave, për të cilat punonjësit e kompanisë së pastrimit kërkuan që të njoftohen nga qytetarët për tërheqjen e tyre, pasi heqja e pajisjeve të mëdha shtëpiake merret nga banesa pas një kosto nga kompania. Pas 6 humbjesh në derbi, Milan fitoi ndaj Interit. Suksesi 2-1 u arrit në një ndeshje mjaft emocionuese. Milan fitoi derbi de la Madonina duke ju rikthyer suksesit pas 6 ndeshjeve të humbura radhazi me Interin. Skuadra e Fonsekës mundi 2-1 rivalin Zikaltër duke treguar guxim që në zgjedhjet e titullarëve. Milan kaloi në avantazh pas 10 minutash lojë me Pulisic, i cili befasoi mbrojtjen kundërshtare. Në të 28-ën Di Marco barazoi rezultatin për Interin. Edhe portierët u shfaqën protagonistë me ndërhyrjet e tyre, por në minutën e 89 Gabia realizoi golin e fitores që e çon Milanin në kotën e 8 pikëve po aqsa Inter. Ishte një fitore rëndësishme në një moment të vështirë, kemi luatur vetëm 5 ndeshje në kampionat,
Duhet të vazhdojmë kështu, tha trajneri i Milanit, Paulo Fonseca, në konferencën pas ndeshjes. E pranojmë këtë humbje që na lëndon shumë, por ky është futbolli dhe duhet ta pranojmë duke analizuar mirë gabimet, deklaroi trajneri i Interit, Simone Inzaghi, në konferencën për mediat. Coca-Cola Bottling Shqipëria ka gati planin për të bërë kompania e parë në vendin tonë që arrin neutralitetin e karbonit deri në vitin 2030. Dhe sipas presidentit të kësaj kompanie, gjurmët e karbonit do të monitorohen çdo vit, ndërsa një sër nismash konkrete do të ndërmerren për reduktimin e tij. Coca-Cola Bottling Shqipëria, partneri autorizuar për prodhimin, ambalazhimin, shitjen dhe shpërndarjen e produkteve Coca-Cola në Shqipëri, ka gati roadmap me investimet e nevojshme për të arritur synimin që të bëhen kompania e parë në Shqipëri që arrin karbon neutral në vitin 2030. Prezantimi i këtij objektivi ambicioz drejt qëndrueshmërisë u bën nga presidenti Coca-Cola Bottling Shqipëria gjatë edicionit të tretë të konferencës Balkanomics të mbajtur në Tiranë. Saremo. Filozofia jonë e qëndrueshmërisë reflektohet në investime konkrete që synojnë arritjen e këtij qëllimi të rëndësishëm duke ndikuar pozitivisht në komunitet, konsumatorët dhe palët e interesuara me të cilët punojmë. Rruga drejt reduktimit të gjurmëve të karbonit të aktiviteteve të Coca-Cola Bottling Shqipëria përfshin reduktimin e emetimeve të CO2-shit të kompanisë përmes inovacionit dhe investimeve, si dhe ato indirekte që lidhen me furnizuesit e lëndëve të para dhe transportin. Ne do të monitorojmë çdo vit gjurmën e karbonit duke planifikuar dhe zbatuar nisma domethënse për reduktimin e tij. Këto përfshin adoptimin e burimeve alternative të energjisë, monitorimin e kompresorëve të ajrit, si dhe zëvendësimin e frigoriferëve në pikat e shitjes me frigorifer të rinj me eficiencë energjie. Coca-Cola Bottling Shqipëria i ka nisur më shumë se një dekadë më parë investimet e qëndrueshmërisë në tregun shqiptar, siç është vetë prodhimi 68% e energjisë për fabrikën në Tiranë përmes impiantit fotovoltaik. Flota me 99 automjete elektrike në Tiranë, Durrës, Kavaj, Elbasan dhe Vlorë, si dhe përmes një përdorimi më të shtuar të materialeve të ricikluara për ambalazhet e pijeve të shpërndara në të gjithë vendin. Këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit për vëmendjen tuaj.